një fondacion I tillë është në rregull, por pyetja është kush duhet ta ullheqë atë fondacion edhe ku I jep përgjigje ky fondacion. Cilat janë përgjigjet? Përgjigjet e mia janë shumë thjesht. Meqense Butrinti është pronë e Shqipërisë. Edhe përgjegjës në UNESCO është Shqipëria. Shqipëria e ka për detyrë që për çdo vit ta shqyrtojnë ashtë menaxhimin në rregull, të bajnë ndryshimet që të sigurohet se ky monument nuk rrezikohet. Përkundrazi duhet që të ngritet edhe më tepër, e nuk rrezikohet ekzistenca e tij. Detyra është obligimi është I shtetit ku ai ndodhet. Domethënë, është I Shqipërisë. A ti diskutonit këto opinione në gjitha të rëmuj që pati vitin e kaluar në kulmin e debatit publik, arritët I diskutonit me drejtuesit e fondacionit këtu, me antarët e tjerë të bordit, me Zotin Grenov, si erdhë deri tek largimi? Jo, ka qenë shumë... Si erdhë largimi? A largimi, po ta spjegoj edhe këtë, vetëm ta mbaroj që këtë... Pa tjetër. Për në mendimin tim, fondacioni duhet tjetë në ministrinë, Ministria besoj edhe ai përgjigjet parlamentit, dikon e ka atë fundit, por në ministrin, kush duhet të ullheqë? Kush duhet të jetë antarët e bordit? Duhen njerëz nga vendet që janë drejt për drejt lidhun me këtë... Me këtë sit arkeologjik. Po, edhe ka mjaft që kanë punu aty, shqiptarë që njohen. Nëse bordit duhen edhe diçka tjerë që nuk ekziston vendin, është për shembull një restaurues, një ekspert, është në rregull. Ta marrim nga jashtë edhe tjetë antarët I bordit. Ska problem. Aden? Por, esenca e bordit, duhet njerëz që kuptojnë që dinë se çka është kjo. Aden? Kush ju duke pa përshtatshëm në përbërjen e bordit fondacionit që do të menaxhojë Butrintin? Të gjithë janë pa përshtatshëm përveç. Një nga fondacioni duhet tjetë aty të shohin Dheri kur të shpenzohen atë të holla, se më ndajsh, asë nësë kemi atë të vend. Ministria, që duhet përfajsojnë ministrinë, sa ajo është përgjese për që ka ndodhë në Butrinë, të tjertë asë një së janë. Asë një. Edhe s'kam se tjenë. Edhe s'kam se tjenë. Edhe është tragedi, fatkesi, nëse ky model nuk përmirsohet, është Butrinti është një gjë shumë me vlerë për ne, për trashëgiminë kulturore. Nuk duhet leju, shqeqo, çdo njeri që ka ardhë, nga historia mund të kuptojmë, që ka grimuar në Butrinti, ka pas do interesa. Duke fillu me italianin kurë, thënë tetin, edhe në që t'ja japë një etiket. Ta quajnë romaka, po ta quajnë greka, po... Ta quajnë, ne edhim kush është Butrinti, e aja është problemi që këta se nëse metë Butrinti ashtu si jashtë, shkruajmë historinë ndryshe, nëse I vehet greko-romak edhe disa të tjera kanë me juvua njajta etiket. E qartë. Prandaj kjo është përgjegjësi e shtetit që mos ta bajnë këtë gabim.